agendarhyrje flagrante, një aktivitet diverziv, pra njëhen këto aktivitete, përveç agresionit klasik, aktivitetet diverzive janë forme veçante operacioneve ushtarake politore në shtetin tjetër, me qëllim të cënimit të rendit juridik kushtetus, cënimit të sigurisë nacionale të atij shteti, gjë që të ne i ka ndodhur tani, dhe në aspektin moral dhe në aspektin edhe social dhe opinionit publike gjithandej, është vërtet një ngjarje shëmtuar, një ngjarje atakuese edhe për rendin, edhe për sigurinë, edhe për policinë e Kosovës, edhe për qeverinë dhe për ne qytetarët e Kosovës që jemi qytetarë rezident të këtij shteti. Megjithatë, nëse shohim nga anën tjetër të medaljes, a janë të parandaluar edhe a janë të parandaluar pra këto raste? Jo. To mund të ndodhë në shtetet më të konsoliduara, sepse një shtet tjetër me një synim dhe një skenar i përgatitur mirë në kuptimin operativ, mund të këndapoj edhe ushtarin gjerman, mund të këndapoj edhe policin gjerman, edhe ato italian, e kështu me radhë, nëse veç ka skenar dhe ka synime tilla. Prandaj këto e shoh në atë prizëm, në atë kanvështrim, e shoh si një aktivitet i mundshëm, lehtë i mundshëm, ku shteti i caktuar don me zhvillu një aksion diverziv në shtetin tjetër, për të cenuar sigurinë e atij shteti, për të poshtruar moralin e atij shteti dhe institucionin përkatës në rastin konkret policinë e Kosovës. Pra, me një fjali është një ngjarje e shëmtuar, një ngjarje e rëndë, dhe si qytetar Kosovës, edhe si profesionist i këtij fushë, ndihem i atakuar. A kemi përgjësi si Kosovë, si institucione, mase tek policia Kosovës si zinxhir komandues u diskutuar shumë që pse duhet të ishin në atë pikë tre zyrtar policor për më tepër në mosh, u tha, për më tepër të ekspozuar afër kufirit, ku duke pasur parasysh që Serbia është një shtet agresiv, dhe duhej të ishte një formacion tjetër policor mbase njësia speciale. Kam dëgjuar sot gjykime të tilla. Bëhet fjalë për formacion në rregull të policisë kufitare. Njësia speciale nuk ka kapacitet tërkohën me rujt kufirin. Njësia speciale dihet çka ka mandat dhe mision në operacionet e veçanta, në reagimin e shpejtë e kështu me radhë. Kurse policia kufitare ka mandat primar, do të thonë, rujtjen e kufirit. Po, nëse kësaj situatë ja shtojmë karakteristikën ose rrethonën se veç gati dy javë më shumë është tensionim në veri të situata e tensionuar, atëherë këtë ka hapsirë për kritikë edhe për zinxhirin komandues që i zhdasht të rritet numri, të përzgjidhen efektive të radhët në kuptimin që t'jenë më vigjilent dhe fizikisht më përgatitur për një aksion t'il. Sa do që këtë të komponenta që i përmenim tani mund mos t'jenë mjaftuara nëse veç Serbia ka pas këtë synim ose në situatë tjetër mund të ketë sërish një synim t'il, sepse në kohë kërë rasti parë në jemi vedishëm dhe jemi dëshmitar se një rast i tillë ka ndodhur para shumë vite në territorin tonë, i ngjashëm krejtësisht. Prandaj janë thashë edhe pashmangshme kur synohet dhe përgatitet të kryhet një aksion i tillë. Aksione diverzive, diverzante, pra janë historikisht të njohur për lufta ndryshme, në për faza para luftrave, në situata tensionuese që i paraprin konflikteve të armatosur e kështu me radhë. Pra për mua janë në një mënyrë apo tjetër të pritshme dhe në aspektin operativ të realizueshme. Në kuptimin general, a është dashur policia e Kosovës të përforcojë radhat, sidomos për policinë kufitare? Unë mendoj që po. Në këto situatën në cilën jemi? Po, pikërisht sepse bëhet fjalë edhe një herë për një situatë të tensionuar, apo të një tensionit të institutit të lartë, që nga fillimi i inaugurimit të kryetarëve që është përshallëzu situata në kuptimin e tensionimit permanent, dhe një mënyrë apo tjetër është dashur të llogaritet si një rrethon jo e favorshme për rendin dhe qesinë për sigurinë dhe në një mënyrë apo tjetër thashë edhe do duhet mirëshin masa më shumë në kuptimin e përforcimit të radhëve dhe nëse vesh ka pas në kuadër kontingentit të policëve kufitar djelmosha më të ri, më të përgatitur në kuptimin e fizik, në është ishtë dash më shumë atë. Sa të shëktojnë supozime tonë tani, sepse policia Kosovës edhe niveli i planifikimit të këtyre resursën në kuptimin operativ, sigurisht ata dinë më mirë se ne, po thashë të njëherë një situatë të tilë është shëmtuar, është shesuse dhe e rëndë, lënduese për shtetin, për neve si qytetarë dhe për të gjithë.